I shkri negociatori e Kosovës në dialogun me Serbinë e ditët e hiri ka folur për skandalet e fundit që kanë përfshirë qeverinë Kurti. Së fundmi kryelajmi ishte arrestimi dy zyrtarëve të lartë në Ministrinë e Industrisë dhe biznesmeni Ridvan Muharemi të dyshuar për dallavere në rezervat shtetërore. Për këtë Tahiri shprehet se Kosova po dridhet prej tërmetit të korrupsionit e si pasaj një gjën nuk ka të ndalur. Vera është për pushime, por Kosova po dridhet prej tërmetit të korrupsionit dhe skandalet shkroi ajo shkurtimisht të mërkurën në një postim në Facebookun e saj.